7 fitore rrallazi për vllazninë e basketbollit të meshkujve dhe asnjë humbje për këtë vit. Nuk ka ku shkon më bukur për kuqe blu të Koshit, që në këtë fillim viti janë të pandalshëm. Djemtë drejtuar nga Eni Llazani dhe kolegët e tij Shabani dhe Xheçaj kurorzuan me sukses edhe ndeshjen e fundit të luajtur në transfert ndaj Partizanit. Vetë rezultati përfundimtar 51-102 në favor të vllaznisë tregon nepërsinë e padiskutueshme të kuqe bluve. Ndeshja e luajtur në Aslan Rusi nisi mjaft mirë, ku që në 5 minutën e parë të periudhës së parë vllaznia krijon shkëputje, duke mbyllur me avantazhin 10-24. Epërsia vijon dhe në periudhën e dytë 18-28, duke bërë që 20 minutë i pjesës së parë të mbyllet me 38 pikë diferencë. Edhe pas pushimit vllaznia vijon të dominoj, ku pas fitimit periudhës së tretë 18-28 e thellon avantazhin, ndërsa në pjesën e dytë, edhe pse tekniku Llazani jep shumë minuta aktivizimi elementit të ri, avantazhi vijon të thellohet në këtë mënyrë, duke fituar periudhën e 4-12-15, e gjithë ndeshja mbyllet me shifrat 51-102, me një fitore prej 51 pikësh plus. Ky rezultat e ngjit vllaznin në vendin e dytë të klasifikimit pas beslidhjes kryesuese, por për ta mbajtur këtë pozicion duhet kaluar me sukses edhe sfida tjetër, ajo e fundjavës në Qazim Dervishi me Bardhë Blut e Tiranës të drejtuar nga Erkan Karaj.